zoti kapiten. Nuk kemi kohë për të humbur. Sulmi do të filloj pas pak minutash. Ekuipazhi ynë do të kryesoj sulmin. Zoti Morgan, ju e besoj juve komandën e anijes. Kapiten, nëse ne sulmojmë mure tani, do të pësojmë humbje të mëdha. Duhet të provoj të shpërthej mina në një nga të qarat e mureve. Një ide e mrekullueshme me të vërtetë, zotëri. Po kush do t'i vendos minat? Do t'jetë vetvrasje. Nuk mund t'i kërkosh as një burri t'a bëjë të gjë. Ekuipazhet tënd mund t'i kërkosh të duash, kapiten. Ne do të bëjmë gjithçka që duhet bërë. Me të vërtetë pabesueshme. Ju nuk i bindeni komandantit tuaj në detyrë duke sjellë dukeshën në bord dhe pastaj dilni vullnetar për detyra të rrezikshme me shpresën për të marrë falje. Ne do të hapim një tërçar për 10 minuta, kapiten. Shihemi së shpejti, kapiten. Ah!
kujtë e mëndi më. Në regull djema, më mbuloni! Përshëndetje, ju spajon, butolen! Përshëndetje! Hej, si është puna me ty? Nuk ti të shikosh punën tënde? Pashtu atje ku jemë, re! Lere farë, është thjesht një papagall! Ja ku jam, ja ku jam! Frikës kam! Shikoj edhe një herë, miku im! E shikon atë kapele, a i papagall është një papagall pirat! Njerëzit e mi që lojnë më mirë me se mbyllur moj idiot! Parte mira, funcionoi! Oh, funcionoi! Përpara, sulmoni! Kontrollojeni atë ndërtesë. Si urdhëron zotri?
Gazuars! Nuk asë njeri aty, kapiten! Është do gje, pastor! Mos u shqetësoni për të marrë gjërat. Do të sigurohem që të gjithë të merrni pjesën tuaj. Ndërsa tani, gjeni guvernatorin për mua. Misioni u përfundua me sukses, zotëri. O, falë zotit. Mendova se ju humba të gjithë në shpërtimin që bët poshtë të çarës. Spanjol që mund të navrasin s'kan lindur akoma, kapiten. Ja ku jemi sërish. Dhe komandanti vendosit më kalon të mua, kapiten. Kështu që ja ku jam. Pasekore, Svargjeta. Është miu që kapëm në gjungël. E jam i lumtur që ju shoh sërish, zotëri. Dhe çfarë po bën ti këtu, ushtar? Ju jam përjetësisht mirënjohës që më shpëtuat jetën në pyll dhe unë po ju prisje, zotëri. Po më prisje? Po pse? Për t'ju ndihmuar juve, zotëri. Unë mund t'ja kisha mbathur bashkë me të tjerë. Pra po e bën këtë për mirënjohje? Kur unë i solla mesazhin tuaj guvernatorit, ai më shpërbleu me 50 goditje me kamzhik. Shikoni. Unë, zotri, Don Bartolomeo Minghera Barbosa Arcegontolit, i raur si një kriminel, më hodhën në Bodrum. Ky ishte një ofendim i pafalshëm. Dhe ja ku jam. Unë mendoj se guvernatori është bëri paduruar. Para se të mbaroj së foluri, do të ketë ikur lart. Dua të them që të keqe ka këtu, frika dhe inati atina kënaqa koma më shumë. Ndima ime mund t'ju duket e pazakont, por emri im është Fyer. Ai ja ka mbathur si një frikata. A e di se ku shkoj ai? U nis për në Gibraltar me rrugë detare. A mund të na çosh tek ai? Më mirë se tet ngordhalaqe që mori me vete. Unë jam betuar që do ta gjej dhe do ta ndëshkoj atë krim të lig. Dhe unë kam kohë që po e ruaj këtë litar të ri për ta varur në obor, kapiten. Dhe me zi po pres ta shoh të përpëlitet. Salias, dua ti qosh një mesazh zotit Morgan. Thuaj të bashkohet me ne në Gibraltar. Tani shko. Nxito! Në rregull, zotri.
Shiko. Ata kanë qenë këtu. U është dashur të ikin shpejt edhe të ecin në këmbë. Sa kohë para nesh janë ata ushtar? Mendoj 4 ose 5 orë, zotri. Kapiten, armët i kemi mjaftueshëm. Nuk ka asnjë mundësi që të jerrin para ditës së nesërme. Ndërkohë shpresoj që ju të keni një ide të qartë për rrezikjet që na presin apo jo. Rrezikje? Çfarë rrezikje, ushtar? Po flas për kafshët e rrezikshme dhe egërsirat e uritura. Egërsira? Po ne mund t'i përballojmë shumë letra to, ushtar. Do të shihni se për çfarë kam fjalën. Le të lëvizim përpara. Mbani sy të hapur. Kanë rregulluar ato projnë aty për të mbuluar gjurmët e tyre. Ka gjasa të kenë kaluar si për ti. E po, çfarë do të bëjmë? Ashtu si që kanë bërë dhe ata, do të ecim në përpërua dhe do të shikojmë nga të dy anët se nga kanë ikur ata. Çfarë dreqin pëndodhë tu? Kush e bën këtë gjë? Pahir të të gjithë piratëve, është Leila me mikun e saj besnik! Ha? Fatat të drejtë që e erdha, kapiten. Ju do të keni nevoj për të gjithë ndihmën tonë. Si na gjete, Leila? Nga e dje që ne ishim këtu? Isha nani e në tuaj kur erdi mesazhi. Zoti Morgan ja ledoj e kujpazhit. E dija që ju nuk kishit asnjë shpresë t'ja dilni të mban në xhungël. Kishit nevoj për dy udhërrëfyes ekspert, kështu që ja ku jemi. Duket se do kthehesh mbrapsht bashkë me gjuhën tënde të gjatë. Kapiten, besoj se skuadra juaj nuk di asgjë për fuqit tona magjike. Ne mund të bëjmë shumë gjëra të çuditshme. Praj, paske vënë ti ato granatat më parë. Ato nuk ishin granata, zoti Cornell. Shikoni aty, granatat tuaja janë farat atyre pembe aty. Kur ato piqen, hapen me një shpërthim që i çon shumë larg farat. Ka shumë gjëra të tilla në xhungël dhe ju nuk keni se si t'i dini ato. E vlerësoj shqetësimin tënd. Por le të mos humbasim më shumë kohë.